Dita e sotme ka rikthyer protestat në lidhje me problematikat e tërmetit, megjithëse ka kaluar rreth 2 vite e gjysmë nga kjo fatkeqësi natyrore. Kanë qenë banorët e një pallati 11 katësh në lagjen nr. 5 të qytetit, që janë mbledhur përpara bashkisë duke kërkuar që të bëhen riparimet e dëmeve të ndërtesës. Godina ka pasur inklinim që në vitet e para pas ndërtimit. Referuar akt ekspertizës së Institutit të Ndërtimit, niveli i dëmit është përcaktuar DS3, por sipas banorëve, nga burime jo zyrtare, ata kanë mësuar se Instituti i Ndërtimit ka kërkuar që ky pallat mund të shëmbet sepse rezulton me dëme në strukturë. Kërkesa e 42 familjeve që banojnë në këtë pallat është riparimi i dëmeve të tërmetit, të cilat janë të dukshme në këtë godinë, por edhe vlerësimi i saktë i tyre. Ne jemi banor të pallatit 12 katësh që mbrapa shkollës ushtrimis, lagja 5, rajoni numër 3. Si mastermedit, edhe pallati jon pati ato dëmtime si çdo pallat tjetër të qytetit. Dhe gjatë kohës që erdhën në grupe inxhinierësh tuaj dhe vendas, konstatuan që pallati, dëmtimi i pallatit ton kishte një problem në inklinim. Problemi i inklinimit, ne kena hyrë i pallatit vitin 2004. Dhe në vitin 2004 dhe deri në vitin 2 kur ato tërmeti, gjithë banorët e pallatit konstatuan që pallati nuk ishte në ekuilibër. Kjo u vërtetua gjatë viteve që ne bëshim punime të ndryshme, si ndryrimin e pllakave, vendosjen e kondicionerëve dhe çdo usta ose teknikë që ka hyrë brenda e konstatoi këtë problem. Edhe kur binte shiu, normal aty ke balkoni, kishte lëvizje të ujave që shkoshin ndërtim pa ditë në kuptimin e kundërt të nivelit. Dhe ne arrit kuptoshim, konceptoshim që ky pallat nuk është në ekuilibër. Dhe kur ato tërmeti që erdhën konstatimet, inxhinierët amerikanë që e panë me shikim të lirë thanë që ky inklinim që ne konstatojmë është më tepër që në themel. Pra ne dyshojmë që i pallat është ndërtuar keq. Nga bashkia ne kërkojmë që të binin inxhinierët më tepër dhe të kërkojnë të zbatojnë ato të institutit ndërtimi që ka thënë do të trashë riforcim. Ne duam të riforcohet pallati. Vinë e shikojnë ato dhe asnjë lloj përgjigjes na japin. Mjet një përgjigje di. Do filloj muin tjetër, do filloj këtë muaj, kur do të fillojë të punojnë. Sa familjeni? Po shkojnë 42. Po, po, kemi marrë. Punimet merrën e kemi marru. Kemi bë vet. Pallati jon nuk është në gjendje për të prish. Sepse gjatë verifikimeve që janë bërë nga inxhinierët të asaj kohe kur bë tërmeti, u përcaktuan që pallati është në gjendje teknike të rregullt. E një pallat që duhet prishet ka strukturën e tij, kolonat, dyshemeni duhet të ketë deformime, duhet të ketë kurse pallati jon është preciz, shqetësimi jon është mos të prishet. Ashtu me kokë forci, po të vinë teknikisht në ase, aje do të rezultoj, po të vinë të mamë njerës që jenë të aftë të përcaktojnë. Palazi s'ka pësu asë një defekt, përveç e inklinimit që e ka pas me kohë. Banorët pohojnë se kanë përfituar grantet e përcaktuara duke bërë riparimin e dëmeve në brendësi të apartamenteve, por prej më shumë se 2 vitesh janë në pritje se si do të veprohet më tej me këtë godinë. Megjithëse qëndruan disa orë përpara bashkisë për të marrë një përgjigje për nisjen e punimeve, asnjë zyrtar nuk i priti ata.